Dëgjoje këtë hadith, këtë ofertë madhështore që na e bën Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në hadithin që e transmeton Ebu Davudi në Sunenin e tij dhe Sheikh Albani thotë se hadithi është sahih. Nga Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhu thot ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Mos lejo, tash po i them hala s'po them hadithin. Veç mundohu që të jesh njëri prej këtyre kategorive. Ruaju që të jesh nga ata që janë përjashtu nga këto kategori, kurrkur s'kanë hise këto ata. Njënën merre për së njënën kape. Çfarë ka thonë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam? Ka thonë, men kame bi ashri ajatin, kush fal namaz nate me 10 ajete. 10 ajete i kënon, apo? Lem jukteb min el gafilin. Nuk shkruhet prej atyre që është gafil i hutuar. Këto 10 ajete të nxjerrin prej emrave të tilla. Me 10 ajete natën. 10 ajete. Me marr dy sure ka 5 ajete, ka i reqat me knu, dole prej kësaj natën. A mundesh mos e bo qëto? Pastaj thot, "Wa man qama bi mi'ati aya", kjo është tash hala ekstra. E kush fal me 100 ajete? Kutibe min el qanitin. Kush fal me 100 ajete, shkruhet tek Allahu si ata që rrinë gjatë në këmbë, adhurues të denjë të Allahut. Me 100 ajete të këtë emër me marr. Apo njerëz rrinë ka 10 saat natën me marr dërë. Apo edhe në dynja me marr, një dërë me marr. Te Allahu e merr kanit titullin e adhuruesit të denjë të Allahut xhelle ue ala me 100 ajete natën. Dhe thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe ka një tjetër ofertë. Është kjo është këto janë shtigje që duhet me garu në to. Kush po shkon më shpejt dhe më tepër? Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, "Wa man qama bi alf aya" Kush çohet me u fal me 1000 ajete. O ho, shumë 1000 ajete. Po çka bëhet te Allahu xhelle ue ala? Kutibe min el mukantarin. Regjistrohet tek Allahu nga miliarderët. Mukantar është miliarder. Apo tek Allahu regjistrohet nga miliarderët, apo. E miliarderët me para te Allahu? Jo, te Allahu krejt paret dynjas me pas fukara tek Allahu. Apo, në tek Allahu nuk konsiderohet miliarder me para. Krejt dynjan me të fekir i thuhet. Ndërsa me ibadet, po pasurohesh kaq shumë, me 1000 ajete natën, miliarder ata. Veç me kthy n'dynja, lehtë ta qet hesapin. Apo? Vallahi, veç me kthy n'dynja, kollaj është. Me thonë dikush, rri, apo natën, edhe 1000 herë lexo qët letër. Apo, çdo sabah ka 1 miliard euro në sabah i ki, apo. E lexon? Jo 1000 herë, apo. Po mos flasim sa herë lexojmë na këtë punë. Normal është. Nëse Allah po të lexoj 1000 ajete të mia natën, 1000 ajete natën të mia të lexoj, të bëj të unë miliarder atë. Dhe namazi i natës është ai që me 10 ajete Allahu tebareke ve teala na nxjerr nga lista dhe nga të qenit të të hutuar.